Vitesh merresh me blegtori? Me blegtori merrem këtu edhe 60 vjet. Kam jam në Nips, na ka ndihmuar si shteti, bëjmë ato se na ndihmon ta shteti. Bëjmë ato. Sa kokë keni? Unë kam 200 kokë. 200 renë. Nga 12 paguaj për shtet. Në këto 16 vite, çfarë vështirësish keni hasur? Vështirë kemi shumë e blejmë ta gjinë. Disa herë kam marrë ara me qera shumë. Qumshti na shkon 12, 1200. Qumshti, kile qumshti. 1200, po. 1200. Po, na marrin shumë nga Maqedonia qumësht, djathë. Nuk na shkon do ta uri prapë. Unë jam 64 vjet. Gruan e kam sëmur. Djemtë kam 5 djemë. Të më kupton? Me këto mirremi, që s'ka ku vi. Po na ndihmoi që të shteti më tepër, na ndihmoi, po s'na ndihmoi. Ju qumështin e shisni? E shesim, na vjen marrë nga Elizabeti. Qumështin na i merr një me 1200. 1200 është pak, po thoni? Ta marrë më tepër. Më tepër. Na i mori vetë me 1500, si vetë e ka ulur. Po, ja dilni dot me gjithë këto shpenzime të përballoni? Po, na ngelen pak leka. Na ngelen ka që vim vërdallë. Këto janë 3 muaj kanë këto. Kanë prill, maj, qershor, korrik, shterojnë. Sherrat i shesin, sherrat na shkojnë, na i ulin. Me 5 e gjysmë, gjo mua tash, me 5 e gjysmë, ka shkuar me 7, tash e ulin se ka shumë sherra. Ku të vijmë ne? Ta mbajnë atë terezi, tash edhe thot ka hyrë mish që nga Maqedonia, ka hyrë këtë, e të bëjmë. Problemi tek Ama ju më qëndron qenë televizor dhe? Problemi te ju qëndron te importi, po thoni që futet mall nga jashtë. Mall nga Maqedonia, sherra e kalojnë këtë nga Shqipëria, nuk na shkon malli. Po qumshti krahasohet me të vendit? Qumshti ne me lirë shumë ande, nga Maqedonia. Jo, a krahasohet me të vendit qumshti? Si është ai qumshti? Nuk e di, ata mund ta shesin me pluri. Nuk e di ça e bëjnë. Qa këtë dhejnë, gruan e kam sëmurë, me këto miremi, qa të bëj. Për si zoti nuk jam, jam 64 vjeç. Edhe mot dal pension. Po, tha që ai Edi Rama do ta ngre me 67, ku do vete unë? Më mirë, ape varr vete, hyr atje. Nuk është keq që të mbaj rregull, do të mbaj rregull, ja gjuna. Po vdesh pa leka, jo, no, ka njerëz që vuajnë për bukë këtu. Po u mirë me këto, çfarë do të thosh? Me këto që jo, no, ngela pa bukë, do marr 50. Ti jape nga 50.000, nga 60.000, nga 70. Ama të mbaj fëmijët me bukë, gruan e kam sëmurë. Po vajte në spital, mos vajte aty. Aty kërkojnë leka shumë. Leka. E spitali, jo, no, nuk ka rregull këtu në Pogradec, të vesh të lot mendja. Po s'dhe, nuk të kesh leka. Keni thënë ndonjëherë u lodha, nuk merrem më. Jo, po nuk them se s'kam ku vete. Mua në Greqi s'me merr njeri, Maqedoni s'me merr njeri. Të merrem këtu, ta marrin të rinj tash. Unë as kasi dot, as bëj dot. Ata dim dhe vijnë vërdallë, dim tim. Po veti ikin në Greqi, që mbaj fëmijët. Këtu është pa punë këtu. Mi njërë në mbylli, qymiri nga ik qymiri. Nga e merr ai Ilir Meta, ai e merr. Është apo një atje qymiri që ka punuar këtu. Po jam me pension pleqve. Për zotin më. E rrojnë ata pleq që ka punuar më njerë. Tash ja ai e merr e shet Maqedoni qymiri. Jo, ça ka këtu? Po vuajmë shumë. Shiko, e rrugët janë losja, për se. Se mos ba rrugën.